Gol. Deu o tênis de gol. Deu o tênis de gol. Mas me dia, parece tirosa, mas me dia, tu só saiu de noite, eu estou a missão, está a ganhar de noite. Deu o tênis de gol, mas está a ganhar de missão, está a ganhar de noite. Caro momento, isso do hábito, pronto, do hábito, pronto, até deve ter muito na troca. Deu o tênis de gol. Cada momento, se tu tá a ver, prato, missão, não tem canal de app. Eu adiro de útil, de chicos, de canal de missão, de mica, boi, on. Já é mais fundo de útil, de chicos. Given, chagacien de útil, de chicos. Pane de útil, de chicos. É não de útil, de chicos. Canftuto, stone de útil, de chicos. Para aí os de útil, de chicos. Se tinha nem o presidente, presidente da zona, se de novo. Que canftuto, stone de tu? Cuxa, está aí, se duvido, stone de tu? Que três em casa, se duvido, stone de missão, até? Se tu via a missão, tem de útil, chicos. Você nunca jogou a minha identidade para adivinhar até de todo mundo, missão, tem? De útil, chicos. Perdiça que está a zona, se eu estou a son, cuxo aí, a nata de dois, se tu já vim perdiça que tu. Um foi de útil, chicos. Debate, carambol de útil, chicos, foi tu para eles. Milione, duxi-se de útil, chicos, também do tranquilo, chum de moda. Vete, cortane, obsidite, zone, se libericha! Shiko! Op, bazë, që ka atë misione, në gjohë, be, o të dërtoj misionin të. Zëtë Birisha, je, me ishte këna ardhë, je misionin të më, zëtë Birisha. Mi sërdhe, me fitër! Kjo është fitër e me mëre! Kjo është fitër e me mëre! Pa, Birisha, dresh, më! Bazër, se në si dhe zonë, bazër, jem të thonë, ka atë misionin, misionin! Kjo është një mision këtë dëjtë! Kjo është një mision i mëth! Misioni fërë... Opa, dhesh! Shiko... Si e ka në më një shpalti? Ba dhe jemë të thonë, ba, dritoj u misionin të. Birishe, unja për dhe tu e dritoj u misionin. Ka që jemë të thonë? Shiko, gjin... Gjin, dakor. Të temi fjalli. Zërje, zërti... Nuk ka me thonë fjalli. Unë shpalti... Nuk ka me thonë... Kur të vim në pushtet, gjinin do të bëjë ministër! Ministër! A Birishe, për nuk pa ti vend, kjo do vazhdoj kështu, e si qashtë, analist. A Birishe. Partia Demokratike. O, Birishe, bëllë të të me të vazhdoj e emision në si ke adhe në re. Po kjo është ditë e fitërës. O, Birishe. Pa shka edhe ti me fitërës. Ta futëm kryshtë të... Pëdëri. Pëdër e shtohë misionim, shokë Birisha. Jo dirim se ju këftu së onde u tu? Ti më këftu e mujë, që të komunikon që tarve, për fitore matë madhe, për atë fitore ty, për ukve, fakt të shkimile! O, Birisha, bësë të rrimu, si qërë, që nësi të duri. Matë birtit, a di se kam ftu, sonde je bat për bat me i shoku tak. A e shoku, o surpriz, o shoku jo të sonde, ka rëmbëll ju të dy shoku birire, dhe vise doni sonde për jetë parë shoku birire. A ta mërë menja ku shoku birire, a ke qak mirë, o surpriz dirisha, ku shoku? Ose, shabari. Ja ka ploni, ja, tjetër. Birishe, zëti birishe, milioni zëti birisha, milioni dirutiv li shukut, o birishe. Dere tre. O Birishe, në listet, Birishe, o Birishe! Shiko, ashtë bërmiri jo! Nuk o, o Birishe, me listet më sukse më rapa, me listet! Diru të fshikus, që të si diru të fshikus, këta kaftu sot dhe këtu diru të fshikus, vetë kërë ministri, shok! Hape qika të trejnën e re, hape trejnën e diru të fshikus! Birishe, mas të këthe, kusho?
Josefina! Ja, pardon, ciao. Jebi, kusho? Fatmir me diu! Nuk i jete! Kusho? Mos ishte nga shumë sytë. Shiko. Se brishi. Dhe i bati rute i shikut. Shoko fitas nonë. Shoko fitas nonë. Fatas nonë. Nuk më si gjuj. Fatas nonë. Mas i gjuj. Fatas nonë. Mas i gjuj. Fatas nonë. Mas i gjuj. Mas i gjuj. Mas i gjuj. Mas i gjuj. Si të sërë. Këmë miku i fatas nonë. Si e baca salë, si e? Kërë e fatos mu me farë buri dhe... Kemi dy muli legalitet për burë, si kalume në Turqi. Mirë, baca salë. Ta urah Milani, merdi ke që urah Milani. Shof që si e mirë me shnetë, baca salë. Jo, jam shumë mirë. Shiko. A, Birishi, jo ka fëtu mu share, mësë më dhejtë një misioni. Share. Shiko. Fatos. O, të kësa? Gjirë, në një minutë. Fatos. E kam respektu e bisede që kemi bërë. Si pas kontratës që unë bëjmë kërëministër, ti bëjmë president, për në fushat të kam shaj, e kam të frujë qikë. Jo, shoh që jenë gjirë, jenë lodhi që. Po jam gjirë se Safil të bërtasës, bash fatës në! A da Birisha, a tu të bërë. Shukam shaj. Të kam sjell diçka nga Turqia, që ta kesh për zërin, se të kam shumë merak, Baca Sali. E kam si vla. E kam si vla kam. Pije, Baca Sali, pije. Partia Demokratike, rëfëse ti shokunaru. Se siri. A pa e veri? Mere gjinë, pije ti. Pa e kosi të lenin e dhe ju është të Birishë, vratot. Shiko. O Birishë. O fatos o kriminel. O fatos malavita. O sa mi mbari. Halim deri shumë. Shumë falim deri. Për flamurit ti. Falem derit. Po fitase, shajere. Baca Sali të kërkoj falje se të kam rënë në qaf. Të kam quajtur 97. O, si jini 99 që ju e dikrit popli i herë për dek me e vranës dutë. Shiko. Shëtë Birisha, ju lutëm shumë. Ju kam fëtu më shatë, ti kam të shatë, nuk ju kam fëtu më pëjtu. Gjirë, problemi është pa fillu emisioni, populli nuk e kupton. Populli gjithmonë, shiko, të fitoj nano, të fitoj unë, kjo është ta rëndësishme, popull mbetet. Po, dhe apër herë Birishe, pa e di u taj. E bajmë fotografi, po. E bajmë disë këtë diru të një shukus, pse ti, më falë, zëti Birisha, që ka fëtu për ti batu është, që ka fëtu më lidhë me njojë tjetër, shto me shtë rëgu. Shoko Birisha, oj, për e ti shumë rëndësishme njerë, vetëm të do të bëmë mision, shoko Birisha. Qofsi, o te, a nonë shok Birisha, kush di ma bo, ma mirë si pull për ju të dysh, ka mundësi me fitu zjedhjet. Du fitoj zjedhjet. Jo, shiko, të bëj Berisha sepse unë jam gjell. Berisha bëm një pull. Shiko, po që për gjell e babje kontrol ma mirë. E unë tep që, shiko. Jari. Jo, shiko. Digjo. Unë jam gjell, por jam gjell nga ta që balë vezë. Edhe, por që për interes në fitores, unë e baj. Baj, shokë Birisha, diru të shikut që ti. Plumë, Baca Sali, plumë. E bada, fatos. Nuk e me, shaj. Fatos, fatos, se këshu është shaj urë. Ja, sim shqy, bëj një provë si do më shash në për mitingë. E kam më kollajt shaj mitingë, se sa këtu se nuk shkonë. Po, shiko, Baca Sali, për qatë do... Fatos, e... Në mitingë, Baca Sali. Në mitingë, dhe u të vri shikut. Unë me ndoj që i propozojnë, ne me partiz demokratiket, partiz fitores, bajmë fotografi të tre. Po, edhe partija socialiste, Shiko, ore mirë që du bajnë fotografinë e të. Pa popli që a kini për t'i zonë që mos me botë zonë. Popli atë që ka pas gjithë jetën. Gjëtë në vrëtë. Gjithë. Parëzën popli nuk botë zonë. Në të gjishtin me se ka. A Birishe, e si rështë të ke fu dy për herë. Shoko fitës, që si e rru dhe i qi grushtin se ta kisha fu për herë, pa një këtë të kishë. Rëf populli, rëf gjini. E,
Rëzgjini! O, me thereshte, ma, që të manë shtelë në rivë.